siihen temerin siihen keitsellä. Ja se sijasta temerin muurit. Sitä. A kohan temerin hitin puhut. Mä en ole sijasta puhut. Vettäm sipar kohat siihen hajin mäntän. Sitä. Mä en ole. Sitä. Mä puhut direktän puhut. Direkt sipar dhout nuk kohan asiloj temerin. A je takuti me inxhinierin? Me dy inxhinierët e me përgjegjësi rrugës e me punëtorët e me të tjerë. Bashkia thonë ne bënet becën ka thonë 250 metër kub. Rastet ka thonë 250 metër kub. Bën 50 po bëni me temel e hipin këtu. Shko foni sa bënet për becën, mos kom trapoj. Ti sa që kanë thënë qafën se kur nuk shef çimen, nuk shkon shoferi me hip më allo. Kur shef beton, ai kujtën sa është, mos shkon hip sipër dia të qafën. Sa metra është rruga sa? Letra është, kanë thënë që është 5 metër rrugë. Këtu sa është 3 metra, 3 metër. Po ishte shumë e ngushtë. Shumë e ngushtë dhe muret janë shumë pësia. Ja standarde, ja shtë standarde. Edhe diçka që mbani për shtypje, mali, që ja shtypje, arshasin këta gurë. Këta arshasin, ka që ku ka njësë me thyrë, e ka njësë me duhet atje, shkam ja shkët për mi rrugë, kur për sigurit nuk kam, me kalu njëzë, asë nga si rrimi duhet dhe nga rëzikë. Ba me pas i motë keqë? Po, të bjen, edhe për motë mirë të bjen në rrugë, nuk është se du me pritë për më rrabotë i keshë më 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 rrabotë në rrugë, ka më shtanë varë, që shite. Projekta keni pa ju se që do të bëhet tua, ju më prezentu kush, që do të bëhet? Projekta kanë prezentu, kanë thonë është 5 meter rrugë. Komplet? Komplet 5 meter, no, atëra banë muret mërëjtëse, rjetat, për nuk të rëzja nuk bëhet. Dhe me thonë janë parashiku me edhe rjetat? Edhe rjetat këtu. Por rjetat se mbu dhe rjetesh? Por asë, por si venë, atër parashiku me u mas asfali, por si venë, nuk është dëndësia rrugëse, kushtë është dëndësia rrugëse. Çfarë ku kam ne muretën? Ku kam ne u bërdur? Ku kam ne u mbrojt? Deri ku kanë shku punimet? Se na po ecim po. Punimet kanë ikë, kanë shku deri këtu po thuajse. Si bëgu i mosh, atje kanë kapur. Ktu më duket e bën si rrugë të kryme, por shifë vet, po shifë vet se nuk ka shkruar asesa. Shumë ngushtë. Shumë ngushtë. Nuk, po janë edhe jashtë afateve, se në fakt aty te tabela ishte 6 muaj. Punimet kanë filluar shtator, mos gaboj, po, para afate ku shpyt para, ne kemi probleme me po në standarde që është e parafikume, se për afate le të shtynë, mëse se nuk ne për nga prish punë afate në e. Në fakt standartet për ju? Standartet nuk janë, kurse si, nuk ka heqë, nuk ka standartet heqë. Ka heqë? Ja. Nuk, me ba falë, me ardikush me ta ba falë, nuk du të me pranu një shtu. Sa është e rëzikshme. Falë, po, ba me ardikush me ta ba falë, nuk du të me kërë një shtu. I kjo rrugë është e drejtë, kanë punu, kanë prej ki firmë shkam, që fërsa gusht është rrugë këtu, s'ka mund heqë, që dhe. Ashtë të ashtë i pësuj se i meter, pa kush farë muri. Pa pra, ba me shkelë, që vetëm kanë halë tërë, edhe shemet, si me thonë. Ja, dhe është ashtë 3 meter rruga. Ashtë 3, sa, 2 meter gjysë. 2 meter gjysë rruga është. Ashtë të në materiali, në pa mur, ba me shkelë, ma kine du, shë në të në poshë. Ashtë i si me 200 meter rruga. Po në fakta, ashtë punë 5 meter, se mund duket shumë e ngushtu, nuk është se... I kjo pjesë a kujë nëna, që të filmojnë dhe zëtni, ashtë pjesë a me mire ma që kanë punu këta. Edhe shif një vetë, si nuk i ka, kjo, ajo është pjesë 4 meter, ajo është 2 meter gjysë, shon 4 meter prap, po 5, rrasë të rrëmë, në gjepë këndinë. Edhe që mbani për shtypje urat, kina kalu 2 ura, shumë të ngushta urat, jo, shtu si nuk ka shpunu. Jo, shtu si kanë kanë, si kanë zviza, veç, absolutisht. Sa metra e janë urat? 4 metrë, shë 2 metrë gjysë, 2-2-8 metrë, jo, shtu, no, si kanë kanë, egzistuosit. Në zonë si kanë kanë para 70 metrë, si kanë bërë. Absolutisht, sa shtë bërë. Dhe përmesim në pjesë një ura dhe flasë. Dhe në muret, në këna muret bëme të 70 vjetë, shofi muret që janë bëha para 70 vjetëve, e shikë muret që janë bësët. Në 2024 është në që jashtë i skandal. Të shinera kanë premtu, ka thona ingjenieri, edhe këta që punën rrugë, si kjo është për 5 meter gjënësi, që ku e kemi e vunë cëpë gurit, krejtën shkam me hypë gomen, shifë e vetë ku e kemi, 3 meter 30 cm me hypë, komplet ma e stomi dhe dhaut, jo bëzëm e në rrugët. Si kjo kjo e mojnë e metrës, në gurë në shkam atje. Si e zhënësin që ko. I kja është pjesë a ma gjënë rrugësa? I ka që janë? I kja është të taj thot është 5 metrë rrugë e kalushme. Po. Nuk e di se si e kanë planin ata. Na qërë ku keni metrën vetë, e shkite. Në shkam që kësë hypë gomë makinet atje, edhe në stëmë dhëllë, shkite vetë. Është 3 metrë e 20 cm. Në mlej, jenë vjetë gomave, për mlej. Po, 30 cm. Edhe 30 cm e gushtën bërdura,
Po, se venë edhe bordurat. Atër nuk e di që allogarisht, rrugë bicikleta është rrugë. E ka thonë inxinjeri punime dhe këtë? Këtë që i kam vetu, kanë thonë këtë dhe të bëtë 5 metra. 5 metra? Shifë ku e ke? Në 17 e ke 3 metra i zëtë, që e? E la t'je ke mojnë e metrës në shkam. Shifë ku e ke? Gugë makinet jashtë në hypsh me bëtu, që e vetë. Me këna këtu se për nga bojnë në rrugë, për nuk e di se që janë dujbante. Por të bojnë i metrë murë, vësht nga bojnë murë. I metrë në botë, njëtë metrë të hypi njëri po afrikësi për ti, mos të e më qafër. Po kjo? Po këtë e ketë tonë bërshlakën të? Bërshlakë. Po këmë të bërshlakë e ketë, që? Për të heku në gurtë. Hajde shqip, kjo është vetëm e hellë një ashtë, sa mu duke sa që menë. Hajde shqip. I ketë tonë bërshlakë. Që tonë zgurë e ke mërë. E këtu nuk ka beton. Hajde shqip a ke që menë mërë. Ashtë tanë mure, thotë, vetëm sa gjuni fjellë e sipër, edhe nësorëve këtë fjellë. Do me thamë, mure s'pana... Jo, jo, unë kam folë me inxinjerë. Më tha mu, tha, i kjo mure, tha, nuk letë asirë rëllë. Si s'lu i ka shërë rëllë i mure, për që apën pra? Do të vinë, tha, betën sipër. Ha? Po mirë më është do të një, thash, do të vinë, ka e thonë së rëllë. E kur më rëjtë, sa që ka nësorë. Kur të vinë, a i të tha, rruga është 3 metrë gjysë. A i zënë edhe 30 cm mure. Ka, ku del rruga? Edhe kur ti kjo, kur ti kjo muri poshtë, a është e vjerë me kjo, a jetë gërë? Jo, ma këtë qëtë murë mërojt. A e më tha mu, tha kjo është krejtë këtë. Po që pëse është për nëzënë, thëtë të që menë krejtë këtë? Do të vehet të bardira, marënë, do të bëjtë, do të të thejë, që? Në momentin e fillimit punimeve, çdo banor e kësaj zone, është gëzuar jashtë masët, që kanë filluar punimet, sepse rruga është tjetër e këtij vendi. Lugina e Pultit, lugina e Kirit dhe e Pultit përgjithësi, është një bukuri natyrore mrekullueshme, si mund perl, që mund shfrytëzohet, domethënë për turizëm malor, një nga zonat më të bukura në Shqipëri, plus që ka një klim shumë favorizuese për çdo lloj fruti të produkte shtira. Bashkë me bukurinë natyrore ka edhe një histori malleshtore, jo shumë e gërmuame, por që është shumë e dokumentuame me principatën e spanëve, me qendra të mëdha kishtare siç janë qendra e Pogut. E, i përshvija në gjanë, nga që ka nërshu në kohë të pushtuësve, Sado Tërsh, në vëzhgimin që i bo me saj rrugët. Cilët ishin problemet që i petit? Problemet janë, ku t'ja nisish ma parë. Se ne prej fillimit e deri në fund, kena arë të punimet. Rruga i ka, jo në, nuk mund të flasë në rolin e specialistit, por që i fare thjeshtë dhe një banor vena si thjeshtë, mundet me i konstatuve, ka disa element bazë për përpjen rrugë me standarde. Me standarde normale, s'po thonë ato standarde të bashkohore që i na zorë se këna për tim rritë. Muret majtëse janë si që u vëzhguen, e lo u filmuen, janë për të kjajtë, jo për të gëzua. Karpatat që donë dëmosdoshmërisht mërojtje, sepse parasjesin rrezik shmëri në ultim. Dhe këna faktin, e njëri të shkredit punëtor me sklavator, që nesër mas nesër mund të marrin edhe një mjetë, ose edhe një kamësorë, se na shumë herë e këna bëllë edhe në kamë. Kështu që, përveç gjëndësia është shumë qesharake. Të thuj që po bëhet 5 metër rrugë, kjo është një mrekulli, nërkohë që vene vene është tunele, ose që është prej këtë, që që lu konstatuar me filmime, nuk është prej këtë. Aty ku ka kënë një fije gjanë, kanë hekele pak dhe, kanë bërë një zhjanim, do më thonë në 4-5 metrëve, janë kryo pak gjepa, shu për rruga, nëse rruga vazhdon me këte cilësi punimesh, do tjetë një katastrofë për banorët e kësaj zonet. Përveç rrezik shmërisë, nuk ka asë një suport, se bashkë me rrugën janë edhe 3 ura, 3 ura që janë nga 5 metrë gjata. Të shkojnë 2 makina dhe me zorë kalon një vetëm, edhe nuk bën një urë për të ndru dy makina, që trija bashk, që janë shtura si për prekalit, ura në lind dhe ura në marknonaj, që tri urë bashk nuk dhja i bëjnë 20 metrë gjatësi. Përveç kësaj, këtu zdiet asë ta është planifikuar fond, asë qëfar projektit, asë se si do të përfunojnë, dhe më thonëve që kena filluat do të bëjnë dhe se kur përfunon, le që kanë kalu dhe afatet e këtë në pjesë punimeve, si që është
e lej fare shpallit atje. Po, se te tabela ishte rruga, rruga duhet t'ishte do në lute. Ashtu si që u bon në kohën e qeveris Berisha. Që u bon lute i parë, që përshkon postriben derin Prekal, nga mesi, edhe nga Prekali, ko ken lute i dytë, i projektuam dhe i miratuam nga qeveria Berisha, nga Prekali në qemër pultit që në Pogu. Por në qenëra pultit, nuk kanë thjesht se është Pogu dhe unë jam prej aty. Për me shkuën Pogu prej këtu janë 4 km. Prej në Pogu me shkuën plan janë edhe 5-6, pra do më thonë shkuën 10 km, a përsisht që një banor nga plani ka me balë 10 km rrugë, do më thonë që është e mjerushme, përve që kanë mojtë banor dhenas me investimet vetat, sforcume, me halë që kanë. Do më thonë projekti... Kjo duhet t'ishte donë në lote, si që ka keni miratuam. Në 2013, o ken akordu e fundi, si që thuhet, se na tash i sina për të gërmu edhe ashtu, por këto i din, dhe t'i din edhe Beneti, kretë mirë, sepse ka ken edhe drejtori i fundi qëvillimit, edhe kur kush mua mirë se e i smunet me lanë me shpjegu informacion. Në 2013, kur erdhen pushtet kjo rejlindja famshme, edhe ka ne imaginerit e firmes që kanë bon lotin e parë dhe në Prekal, 6 muaj aty, sepse i kanë pengu me fillu punimet. Kjo qeveri që janë shtët. Mu me duket egzaktisht një teater politik. Mënyra se si, fillu në punimet, po asë një, do më thonë, se di se kush mund të ketë banu i projekta, eksperta, që adion, fush të ne, fillu në punimet, dhe trumbetohet si kur po bëhat nami, po bëhat rruga Dugazinit. Jo, rruga Dugazinit e shku dhe në breglumit, dhe varion zdi e saksisht, por është dhjën 60 km rrugë. Dhe të bëjsh 60 km rrugë, do një fond fushishem, nuk bëhat me 2 milion euro, nuk bëhat rrugë me 2 milion euro. Dhe unë, në kënë vështrimin tem, jo me atë thynin e disave që e trumbetojnë këshu, unë e menoj që është vetëm një teatër. Po afrojnë e lëzgjedhet, ka fillu rruga, ose ta po fillojnë një pak asfalt, ose po marro një herë fushata, po janë fusin dhe ca rena, si të në rena që i ka ndollë të ashtë 12 vjetë, edhe ne kanë me nalonë po rrugë. Nuk kam urojt mos jetë kështu, edhe që të më thonë ata mu nesër, që bo me rrugën do, jenë ngut, jenë zitua, bo, ke gabua. Por, edhe mënyra se si punohet, do me thonë është formalitet sa për të helë që të mënaj vetëm politike. Rruga e Korem Skirit është shumë problematike. Me zjanime, është diska me këthesa, si ka bryla, dë një zjanim më të mirë, dë në muret më të mira, dë në urat si kanë me të qereve të vjetra, dhe dë në me u zjanua. Edhe pse të vënohen dhe 6 muaj më mirë me qitë një rrugë sëndarte, se me që imi flamur ose një edhe diçka edhe kryme. Por, kjo ka pas më qitë në vidin 2013, kur ka thonë ministri asaj kohet, se Liberisha si është presheriti për balë Kalasdrishtit, om një vetë, kanë edhe kamat, nuk do të largohen makinorit prej këti i venit, pa shku në qenër pultit tjirë, me u bo, preventiv situacion i janë gati projekti 480 milion. Pra kjo u vënua, asë si ka li kush fali zonë duka gjeni se u vënua me një vëzit, asë kur kush si ka randë asaj punët, në te, si thomë, asë fje, asë edhe sëtë si atë i bo, jo, më u bo shkele shko. O mirë, si duhet. Këtu ndolemi në Prekal, dhe është rruga që të qënë drejt Dugagjinit, rruga që trumpetohet në fakt nga qeveria dhe nga Kryebashkiaku i Shkodrës për punimet që po kryhen, një ndër investimet që është cilësuar dhe cilësohet si më të rëndësishmit dhe më të mirat që po realizohen në qarkun e Shkodrës. Kemi parë nga afër punimet që janë kryer nga këtu e deri tek guri Mashës, ndërsa tabela thotë tregon paka shumë për projektin dhe realizimi kontratës do 6 muaj. Në fakt punimet këtu kanë filluar në shtator, në fillim të shtatorit, sot jemi